Gjendja e rënd ekonomike me të cilën po përballen qytetarët ka zbehur dukshme dhe punë në tregun e gjelbër në Preshiv. Shitësit e anketuar ankuan se papunësia e popullazës po reflektohet shumë edhe në punën e tyre. Po si shprehen ata, dhe pse çmimet janë mesatare, frekuentimi këtij tregu ka shënuar rënje të mëdha. Çmimet nuk janë shumë të larta, janë mesatare, por njerëzit janë shumë të dobët nga gjendja ekonomike, papunësia është shumë e madhe, çmimet asnjëherë nuk kanë rënë si këtë vit. Është një gjendje shumë katastrofale, kështu shprehen shitësit e tregut të gjelbër ditor në Preshev. Tregu i Preshevës ka që 4 vjetë, 5, thëmë, është me nërëmje. Nërëmje dhe ato shumë të male. Arsyet janë shumë të lojshme, për shemëll, arsyet parë është nuk ka popull, 3 largohen për vendit, po edhe furnizimi, nuk mund furnizu si tjertë, dhe me thonë Macedonia, Kosova, kemi pengesa në kufi, edhe për që ta kemi pengesa të boja. Shqitje nuk ka fare gati vetëm sezon 2 apo 3 avë, edhe ato në kalim. Nuk është, dhe mund, kumëri sva shqitje për me gjithu, shumë pak. Zakonisht shqitje nuk kemi, si dhe mos dimrit, ajo është, jo zakonisht e vogël. Ta është pak si pranverë ka fillu diçka, për prapë nuk jemi të knaqë. Nuk po hasë me hisë me malësës, një herë në 6 mujtë përshkujmë për malësës, se këna s'ka shqitje faktikisht, edhe s'kemi problem të shkatë malës me pru, se s'po ka nevoj me pru, për atë asyje. Migrimi një ma shkorts, e dyta përshkujmë për shkujmë këtë gringirë në Gjelanë, ku Manovë, me gjithë se dha që janë qëmimë të prafërsisht njëjtë, për që nuk di pse. Derim vjetë ka pa shqitje, ma si vjetë uralu. Ska tri kandar këti jashtë, punë s'ka. Valla ka ditë hiq asë një dinar asë efte nuk bojmë në lavë. E paguim bashdarinën, hiq kur gjo. Po shkon veç të unë kur djenë, që atër veç me hongër me pim, me darë s'po në duhet ma shumë, ama. S'po dele asë ato. Pi bimë malë, pi bimë pi Sërbijës, pi Kosovës ka pak po bimë, pi Makedonijës. Përveç që përballeve mos shqitjen e mallit të tyre, ata ankohen edhe për inspekcionin e financave, inspektor që vi nga Beogradi për t'i dënuar ata me gjoba të larta dhe me konfiskim të mallit. Nuk ju ndihmohet, përkundrazi ju pengojnë, vin për shembull inspektorët financiar për shembull, japin dënime njerëzve për shembull shamirën me tregti të vogël që si unë kështu për shembull me tregti shumë timt. Për shembull sa nuk kanë bolis fare, edhe pengojnë. Ka post raste për shembull malli që ka ndalot për shumë me firmë, ato një majica, po një diska me të gjithë, më njerë dënimi është 2-300 euro, minimum. Atë plus malli që të frikës, asi kërfiskohet. Ato janë malli që janë me mbrojtën, dhe më thonë Adidas, kudi, që ato gjanët janë ma shumë ndjekon e perspektivës. Se ato janë ndalu më me legjë, faktikisht, që ato për të rështyje edhe i mbrojnë ato. Shpektia nuk jemi rahat, atje ata shken, besim që tim Beograd nishë, ata shken, atje nuk e ngutin, po vinë ma shumë këtu më Preshevë, erë më Bujanot po vinë, erë neve po në të takatojnë, neve po në të takatojnë, që denimat, veç po paguim denimat e kemi bo me ratat, inspektia edhe në mërë të tesha, shti parë të dimu i kanë, në kanë marë mallin, po shë kemi pas me firmë nuk dojmë, shqitë, kur vinë këta për jashtë, ata pëtëm këtë me firmë për lipin. Në emis po majmë kur vinë këta për jashtë, të re bajrami kur vjenë që atë re me shqit, që unë e përvet shasta njeri, e mu po më duhet të re një vjetë, se kumë përnu 30 vjetë mëna polë unë. Unë inxinjer bujqit, jumë. Pa punë, të tjelë nuk marri, kur gjo nuk marri. Shti unë e më varë në pipi, këtë treti ishti momentalist. A ma që ka me poshti, erë një vjetë po më duhet për me dalë në penzi. Ma si dalë në penzi, unë i mund nuk punoj. Shumë nga shqitësit dhe tregu të gjelbët që mire me vitet të tëra, me tregti, thonë se nuk kemi zgjidhje tjetër mbajmë familje me këtë, dhe se duhet pa tjetër të ushtrojmë veprimtarinë tonë, duke shitur këtu në tregun ditor në Preshevë.